Mirëmëngjes, ndërruar shikues, mirë se vini në Euronews Albania. Ish ligjvënësi amerikan Matt Gaetz të rroqi emrin e tij nga emrimi për postin e prokurorit të përgjithshëm nga presidenti i zgjedhur Donald Trump, duke thënë se procesi i konfirmimit të tij është shndërruar në një shpërqendrim. Me një mesazh në rrjetin X, zoti Gaetz njoftoi se pati takime të shkëlqyera një ditë më parë me senatorë dhe shprehu vlerësimin për mendimet e tyre dhe mbështetjen. A i shton se është bërë me gjitha të e qartë se konfirmimi ishte shëndruar në mënyrë të padrejt në një shpërqëndrim për punën jetike të ekipit të tranzicionit për administratën e ardhshme Trump Vance. Zoti Gaetz mendon se kjo është arsyeja që po e tërheqë emrin e tij nga shqyrtimi për postin e prokurorit të përgjithshëm që në Shtetet e Bashkuara ka funksionet e ministrit të drejtësisë. Tërheqja e papritur është një hap prapa për përpjekjet e presidentit të zgjedhur Donald Trump për të emëruar persona besnik në postet e administratës së tij të ardhshme, por dhe një pranimi realitetit të rezervave mes vetë përfaqësuesve të Partisë së Tij Republikane ndaj emrimit të tij. Duke u tërhequr, zoti Gaetz shmanga atë që pritej të ishte një betejë ashpër për konfirmim, që do të kishte vënë në provë se deri ku mund të arrinin senatorët republikan për të konfirmuar emrimet për anëtarët e kabinetit të ri Trump. Presidenti i zgjedhur Donald Trump shkruajti në një postim në mediat sociale se vlerëson shumë përpjekjet e Matt Gaetz për të siguruar mbështetjen për të bërë prokurori përgjithshëm. Ai po ja dilte mban shumë mirë, por njëkohësisht nuk dëshiroi të bëhet një shpërqendrim për administratën, për të cilën ai ka shumë respekt. Matt ka një të ardhme të mrekullueshme dhe pres me padurim të shoh gjërat të shkëlqyera që ai do të bëjë. Të mërkurën në mbrëmje, Komisioni Etikës i dhomës së përfaqësuesve nuk arriti të bjerë dakord nëse duhet të publikonte ose jo raportin e tij hetimor për ish ligjvënësin Gaetz, i akuzuar për abuzime seksuale dhe përdorim droge përpara se të emërohej nga presidenti i zgjedhur Trump për postin e prokurorit të përgjithshëm. Njoftimi i Gaetz u bë gjithashtu dy ditë pasi një avokat i dy grave tha se klientet e tij i kishin thënë hetuesve të Komisionit të Etikës se zoti Gaetz i pati paguar për marrëdhënie seksuale në disa raste, duke filluar që nga 2017-a, kur ai ishte ligjvënës i Floridas. Një nga gratë dëshmoi se e pa zotin Gaetz duke bërë marrëdhënie seksuale me një 17 vjeçare në një fest në Florida në 2017-ën, sipas avokatit. Ai ka thënë se klientja e tij dëshmoi se ajo nuk mendonte se Matt Gaetz dinte se vajza ishte e mitur, se ndërpreu marrëdhënien e tyre kur e mori vesh dhe nuk e rifilloi atë derisa ajo mbushi 18 vjeç. Mosha e ligjshme në Florida për marrëdhënie seksuale është 18 vjeç. Zoti Gaetz ka mohuar me forcë të ketë bërë shkelje dhe tha vitin e kaluar se hetimi i Departamentit të Drejtësisë mbi akuzat për trafikim seksual, ku përfshiheshin vajza të mitura, kishte përfunduar pas një akuzë federale të ngritur ndaj tij. E ardhmja politike e zotit Gaetz është e pasigurt për momentin. Ai dha dorëheqjen papritur nga vendi i tij në Kongres pasi u përzgjodh për t'u emëruar prokurori përgjithshëm. Kjo lëvizje u pa si një mënyrë për të mbyllur hetimet e Komisionit të Etikës për akuzat për sjellje të pahishme seksuale. Republikanët në këtë komision refuzuan këtë javë të publikonin gjetjet e tij me gjithë kundërshtimet nga demokratët dhe një votim i ndarë, por komisioni pranoi ta mbyll takimin dhe kishte planifikuar të mblidhej sërish me 5 dhjetor për të diskutuar këtë çështje. Zoti Gaetz fitoi rizgjedhjen në nëntor për në Kongresin e ri, i cili mblidhet me 3 janar. Por është e paqartë nëse ai do ta marrë detyrën e re. Pas tërheqjes së Matt Gaetz, presidenti i zgjedhur Donald Trump emëroi ish prokurorën e përgjithshme të Floridas Pam Bondi për postin e prokurorës së përgjithshme të vendit, një post i barazvlefshëm me ato të ministrit të drejtësisë. Zonja Bondi është aleate prej kohësh e zotit Trump. Ajo ishte një prej avokatëve të tij kur dhoma e përfaqësuesve të Kongresit ngriti akuza ndaj tij që synonte shkarkimin e tij. Zoti Trump u shpalli pafajshëm nga Senati lidhur me akuzat e abuzimit me pushtetin dhe përpjekje për të kushtëzuar ndihmën ushtarake amerikane për Ukrainën. Zonja Bondi ishte në mesin e një grupi republikanësh që u paraqiten për të mbështetur zotin Trump në gjyqin penal kundër tij në New York, i cili përfundoi në muajin maj me dënimin e tij për 34 vepra penale. Ajo ka qenë kryetare në Institutin e Politikave Amerika e Para, një institut kërkimor i krijuar nga ish-punonjës të administratës Trump. Për një kohë të gjatë, Departamenti Politik i Drejtësisë është përdorur kundër meje dhe republikanëve të tjerë, por jo më, shkruante zoti Trump në një postim në mediat sociale. Pam do të rifokusojë departamentin tek qëllimet e tij që janë lufta kundër krimit për ta bërë Amerikën sërish të sigurt, shtoi ai më tej.